Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala për mirësitë, begatitë dhe bekimet e tij, të cilat nuk kanë fund. Salavatet ja dërgojmë profetit Muhammed alayhi salatu wassalam, paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin për familjen e ndershme të profetit, për shokët e tij besnik dhe për të gjithë ata që ndjekin në rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Jemi në ditët e para, pra në fillim të muajit Sha'ban. Muaji Sha'ban është muaj i cili paraprin muajit të Ramazanit. Dhe nuk është e rastësishme që për këtë muaj, enkas për këtë muaj, kanë ardhur disa hadithe të sakta të pejgamberit alayhi salatu wasalam për mi i dhënë rëndësi këtij muaj, atë lloj rëndësie që njerëzit ose nuk e dinë, ose e kanë ditur dhe kanë harruar, ose e kanë ditur dhe kanë neglizhuar. Dhe nëse ne neglizhojmë pikërisht në këtë muaj, kemi neglizhuar një pjesë të punëve tona vjetore, sikur do të shpjegojmë. Nëse ne neglizhojmë mirësitë, begatitë që na sjell Allahu xhelle xhelalu në këtë muaj, reflektimin që duhet kemi në këtë muaj dhe angazhimin që duhet marrim në këtë muaj përpara se të vijë Ramazani, atëherë jeni të bindur që edhe në Ramazan nuk do të jemi të përgatitur. Për çfarë bëhet fjalë? Kemi një hadith që transmeton Muslimi në sahihun e tij nga Aisha radiallahu anha, e cila përcjell vetë ajo thot: "Lam yakun an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yasumu min shahrin ma yasumu min Sha'ban." Nuk ka agjëruar pejgamberi alaihi salatu wasalam ndonjë muaj tjetër përgjatë vitit më shumë se sa në muajin Sha'ban. Fe innehu kane yasumu Sha'bana kullahu, sepse ai agjeronte të gjithë muajin Sha'ban. Të gjithin pas shkoputje fare, vjen transmetimi tjetër po tek Muslimi ku thot: innehu kane yasumu Sha'bana illa qalila, ai agjeronte pothuajse të gjithë muajin e Sha'banit përveç disa ditëve. Nuk dihet saktësisht se sa ka qenë shkputja për të bërë dallimin mes agjerimit vullnetar dhe agjerimit fard që është Ramazani. Kjo është pika kryesore e fillimit. Aisha radiallahu anha po na tregon që në këtë muaj ku ne gjendemi dhe jemi në fillim të këtij muaji, pra reflektimi ynë dhe analiza jon, ne jemi në kohë, nuk jemi në fund dhe po na ikën. Jemi në kohë. Për çfarë bëhet fjalë? Pyetja është përse pejgamberi alayhi salatu wasalam pas ka agjëruar, imagjinojeni, pothuajse të gjithë muajin. Ndoshta një apo dy ditë nuk ka dashur t'i bashkojë me Ramazanin që shputet nafila nga, pra adhurimi vullnetar nga adhurimi farz. Atëherë kemi një hadith tjetër që e transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij nga Usama ibn Zeidi, ku përcillet se vet Usama një ditë i thot pejgamberit alayhi salatu wasalam: "Ya Rasulullah, lem araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban." Nuk kam pa që ta agjërosh ndonjë muaj tjetër më shumë se sa je duke agjëruar në muajin Sha'ban. E njëjta gjë sikur Aisha radiallahu anha. Tani përgjigjen që i jep Usamës është tjetër, dhe përgjigjen që ose më fal, mënyrën se si ka trajtuar Aishën radiallahu anha është diçka tjetër. Usama i tregon të gjithë shkakun. I thot: "Dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu." Ai është një muaj ku shumica e njerëzve tregohen gafil dhe të pakujdesshëm. Bejne Rajab wa Ramadan, është muaj që ndodhet mes Rexhebit dhe Ramadanit, pra Ramazanit. Fillimisht thot pejgamberi se tërheq vëmendjen. Shumica e njerëzve janë gafil dhe të pakujdesshëm për këtë muaj. Pastaj çfarë thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? "Turfa'ul a'malu ila rabbil alamin." Dhalika shahrun turfa'ul a'malu ila rabbil alamin. Ai është një muaj, pra muaji Sha'ban, ku ngriten punët te Allahu xhelle xhelalu. Muaj i veçantë për ngritjen e punëve në raport me muajt e tjerë, që do të thotë, nëse ka një muaj për një vit kalendarit se kur është momenti caktuar e ngritjeve të punëve të Zotit, që ka muaj Sha'ban, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam. Pastaj çfarë thot? "Fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im." Unë dua që kur të më ngritet puna ime, unë të jem me agjërim. E sqaron vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra një ditë prej ditëve brenda këtij muaji
do të ngriten punët e mia. Që ku të ngriten punët? Tek Zoti i botëve, vjen një transmetim tjetër, Zoti i botëve. Atëherë unë kam punë vetëm me Zotin. A jam unë prej tyre që meritoj të më pranohen punët tek Zoti? A i kam unë punët e sinqerta? A i kam unë punët e sakta dhe korekte? A jam unë në rregull në vijë, në shina, në gjithçka, në veprimtarinë time? A jam unë një sistem të mirëfill të drejtë me një fetarizim të jetës time? Të gjitha këto pyetje mund t'i bëj secili prej nesh dhe në varësi të përgjigjes, analizës që i bën vetvetes, e shikon se a jemi nga të merituarit apo nuk jemi prej të merituarve. Çfarë ndodh tash? Përse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: "Dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu." Ai është një muaj që shumica e njerëzve tregon të pakujdesshëm pra gafil. Gafil në cilin aspekt? Aspekti i parë që këtë që do përmend tani nuk ka qenë tek të parët tanë. Kurse neve ne janë shtuar faktorët ndikues për keq, pra faktorët negativ. Ne akoma nuk dim se ku jemi, në cilin muaj. Po ti pyesësh shumicën, me një fjalë, ku ishim më parë? Nuk e dim. Ishte muaj Rexhep. Ku jemi tani? Është muaj Shaban. Çfarë do vi mas Shabanit? E din gjithë shumica, Ramazani, se e përmendi hoxha në hutbë apo mësim e kështu me radhë. Po mas Shabani, çfarë do të vi? Do me nomi, po më duke se quhet Shawwal, se janë 6 ditë ma gjëru mas Ramazanit, i fikson robi, kupton? Deri këtu hase mund kalosh për saj. Po muajt e tjerë, cilët janë, atëherë ne largohemi nga historia jonë, largohemi nga identiteti ynë, dhe në momentin ku thot pejgamberi, alayhi salatu wassalam, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu, ai është një muaj që shumica e njerëzve janë të pakujdesshëm dhe gafil. Çfarë do thot? Ja ku jetojmë në kohën që ne nuk i dim emrat e muajit kalendarit hënor. Dhe me të drejtë dikush mund të pyes, hoç, po mirë, ne po jetojmë në një kalendar tjetër se kështu janë rrethanat, nuk ka asgjë të keqe. Ti po jeton, po punon, po ecën, po zhvillon jetesën tënde në një lloj sistemi që po përdoret sot kalendari diellor. Kjo do të thotë që ti do të harrosh kalendarin hënor? Pra, kur ta marrim këtë hadith të pejgamberit alayhi salatu wasalam, ta marrim në formën e duhur, çfarë na pengon ne, fëmijët që janë pak më të vegjël, edhe moshat e reja që e kanë memorien e fortë, ti rreshtoj muajt. Edhe masi ti rreshtoj muajt, domethënë ti mësoj ato. Dhe ky mësim për çfarë do na duhet? Nëse bëjmë një pyetje të thjeshtë, në muajin Ramazan, a ka ndonjë ngjarje historike në historinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ka ndodhur? Dhe po rrjedhoj ne, mund të marrim mësim, mund të reflektojmë, mund të mësojmë diçka më tepër, mund të analizojmë. A ka? Zbritja e Kuranit. Kurani ka zbritur për të jetuar. Kurani ka zbritur që të gjykoj me të. Kurani ka zbritur që të jetoj me të. Në aspektin e jetesës, a ka ndonjë ngjarje tjetër? Lufta e Bedrit. Çfarë është lufta e Bedrit? Lufta e Bedrit është sakrificë e njerëzve të mirë kundrejt të kotës. Është lufta për dallimin mes bardhës dhe zezës. Dhe sahabët ka shku në luftë në Ramazan, ka shku në luftë në agjërim. Pra momenti që përmenim, Allahu të shpërbleft, luftën e Bedrit është diçka gjigande. Ne nuk dim luftën më të rëndësishme në historinë e pejgamberit, ne nuk e dim se ku ka ndodhur. Vallahi jemi mbrapa me historinë tonë, dhe në momentin që ne nuk jetojmë me historinë tonë, ne nuk jetojmë me identitetin tonë. Nuk jeton me identitetin, do thotë nuk e identitet. Nëse e ke, do t'i do të shuhet. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra, yaghfulu an-nasu anhu është muaj ku shumica e njerëzve janë gafila, thot pejgamberi sa tash le t'i kthehemi në një trajt apo formë tjetër të shpjegimit të hadithit. Një pakujdesi tjetër në këtë muaj të Shaban. Si mund ta logjikojmë, si mund ta perceptojmë? Që ka muaj ku Allahu xhelle xhelalu ka përzgjedhur nga muajt e tjerë dhe s'ka përzgjedhur Ramazanin, dhe do përmendim se ka përzgjedhur Shabanin para Ramazanit që të ngriten punët, dhe ne nuk jemi të përgatitur. Ndërkohë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka agjëruar pothuajse gjithë muajin, që kur do të qëllonte momenti i caktuar i ngritjes punëve, ai ishte në proces adhurimi. Dhe pse ka zgjedhur agjërimin tani dhe jo ndonjë punë tjetër? Sepse është i vetmi adhurim që fillon me agimin dhe mbaron me perëndimin e diellit. Ku do të qoftë momenti, sikur një moment i vogël fare, atë do thoj di vetëm Zoti, unë jam proces adhurimi. A mund ta bësh me ndonjë adhurim tjetër? Nuk mundesh dot.
ne jemi qenie sociale, kemi thënë gjithmonë dhe shoqërore, nuk shputemi dot nga jeta e përditshme shoqërore. Çfarë ndodh? Nuk ka një adhurim, as namazi, as këndimi i Kuranit, as dhikri që ti nuk shkputesh. Pra, patjetër do shkputesh, vetëm nga agjërimi nuk shkputesh. Pse? Agjërimi është diçka e brendshme, por mbi të gjitha është aq e sinqert dhe pa dukshme sa lidhet me brendësinë e muslimanit dhe jo me çfarë? Me atë që është në dukje. Çfarë mesazhi është ky? Ky është mesazhi që në muajin kur ngritin punët dhe në muajin që i paraprin Ramazanit, ti je në formën më të mirë kur të vijë Ramazani, fillo nga brendësia jote, mos e harro këtë. Fillo nga brendësia jote. Brendësia jonë çfarë është? 3 gjëra janë. Zemra me të gjitha dëshirat dhe pasionet e saj. Mendja me të gjitha mendimet që kemi të mira, por kemi edhe mendime të këqija. Dhe shpirti nëpërmjet cilit Allahu na jep gjallërinë fizike dhe gjallërinë në jetën e kësaj bote. Këto janë 3 elementë të brendshëm të njeriu që nëse ne nuk fillojmë përmirësimin ton dhe të jemi të merituar për ngritjen e punëve të pranuara tek Zoti fuqiplot në muajin Shaban përpara se të vijë Ramazani, atëherë mendojmë se do të na përmirësoj iftari. Jo, është mesazh shumë i rëndësishëm profetik, me një koncept gjigant që ne duhet të fillojmë në brendësinë tonë. Zemra që përmban dëshira dhe pasionet. Mende që qarkullojnë mendimet dhe idetë tona. Edhe shpirti nëpërmjet cilit Allahu na dha gjallërinë, nëse ne nuk përmirësohemi brenda vetvetes tonë me këto 3 gjëra, atëherë i bie që Ramazani do të na gjejë realisht të papërgatitur dhe pas Bajramit do kthehemi aty ku ishim përpara Ramazanit. Gjithmonë kemi thënë këtë dhe do ta themi, sepse ne nuk duhet lejojmë që të na përmirësoj atmosfera Ramazanit, por të ndryshojmë dhe të përmirësohemi vërtet nga qenia jonë e brendshme që lidhet me besnikërinë dhe me sinqeritet.